E djela e 4 e Mateut, nga shërbëtor të mëkatit në shërbëtor të Perëndis. Edhe si u çliruat nga mëkati, u bët shërbëtor të drejtësisë. Vargu i 18 i apostullit. Revoltohet njeriu bashkohor sapo dëgjon këtë pjesë të apostullit që flet për çlirimin nga robëria e mëkatit dhe robërimin nga drejtësia, që është veçantia e Perëndis. Apostull Pavli, duke ju drejtuar të krishterëve të Romës, u shkruan: pasi besuat dhe morët rrugën e Krishtit, u çliruat tashmë nga mëkati dhe u bët shërbëtor të virtytit. Shën Pavli përdor fraza nga jeta njerëzore që t'ju ndihmoj të kuptoni më mirë të vërtetat e larta. Në atë periudhë, robëria ishte ligj në tërë kombet. Në të ashtu quajturat atëherë kombe të përparuara dhe të forta, të pakt ishin njerëzit e lirë, më të shumtët ishin robër. Të paktët ishin pronar dhe zotërinj të shumtëve. I shisnin dhe i blinin robërit njësoj si kafshët, pa i pyetur dhe pa pasur ndonjë simpati ndaj tyre. Më e lashtë nga kjo robëri që paraqitëm është robëria e mëkatit. Nëse dikush bëhet rob dhe sklav, ja lidhin duart dhe këmbët me litar, dhe në robërinë e mëkatit, të gjitha gjymtyrët e njeriut lidhen me litarët më të tmerrshëm, dhe litarët më të tmerrshëm janë pasionet. Mirë, nëse do të lidhi Satanai me prangat e pasioneve mëkatare. Kështu thot Shën Pavli, i bët gjymtyrët e trupit tuaj shërbëtor në papastërti dhe në paligjësi për paligjësin. Vargu i 19. Djalli ka pranga të veçanta për të lidhur dhe për të robëruar çdo gjymtyr të që njëson. Duart e sklavëruara i punojnë së keqes, vjedhjes dhe mashtrimit. Këmbët i punojnë së keqes në vallet mëkatare dhe shkojnë në vende të mëkatit. Veshët i punojnë së keqes, të gozhduar në thirrjet e botës. Goja i punon së keqes, para gjykimit, sharjeve dhe mallkimeve. Syt, ato janë që i punojnë pa pushim së keqes, me shikimet mëkatare dhe pamjet e turpshme. Truri punon dhe ai për të keqen me mendime të këqija. Trupi i punon pa ndershmërisë, shturjes, kurvërisë dhe kuror shkeljes. Shumë pra, janë ata që i punojnë në robërisë së mëkatit. Dhe shpërblimi, djalli është paguesi i keq dhe mashtrues. Jep pagën më të tmerrshme ndaj punëtorëve të tij. Apostull Pavli na paraqet këtë pagë. Paga e mëkatit është vdekje. Mëkati është një pemë me shumë gjethe dhe me shumë fryte. Të ëmbla në fillim, por pastaj janë helm. Përfundimet e mëkatit janë shkatëruese. Të gjithë jetojmë pasojat e frikshme të dramës që quhet mëkat. U larguam nga rruga e Perëndis, u rebeluam, ju hodhëm materjes dhe ju dorëzuam shturjes. Erdhi koha të shijojmë frytet. Paguhemi dhe si individ dhe si shoqëri. Si individ, humbëm qetësinë tonë, ndjejmë pasiguri, ndjejmë neveri, nuk gjejmë gëzim dhe lumturi. Dhe si shoqëri, ja mbyllëm dyert Krishtit. Nuk deshëm të na qeveris Krishti dhe ungjilli i tij. Të gjitha në shërbim të djallit. Dhe përfundimet i lexojmë në gazeta, i shikojmë në televizor, i jetojmë çdo ditë. Vjedhje, rrëmbime, zjarre, bomba, vrasje, luftëra, anarki, xhungël, sepse paga e mëkatit është vdekje. Por, le ta lëmë xhunglën dhe pasionet e egra të mëkatit dhe le të kalojmë në atë dheun e dëshiruar të parajsës. Nga vendi i robërisë në vendin e parajsës, e qetësisë dhe të lumturisë, sipas fjalëve të Shën Pavlit. Tani që u çliruat nga mëkati,
u bët shërbëtor të Perëndis. Shërbëtor të Perëndis do të thot bindje ndaj vullnetit të Perëndis. Këtu robëri do të thot liri. Foshnja e lidhur në gjirin e nënës duket e robëruar, dhe megjithatë, ai përqafimi fort është liria më e bukur për foshnjën. Brenda gjirit të nënës ndjen dashuri dhe dëmshuri, ndjen siguri. Është liria e rripit të sigurimit. Në një vend të rrethuar, duke shikufizuar, por jashtë atij rrethimi, vendi është i mbushur me gracka dhe mina. Çdo gjë që thuret ruhet. Ata që gjenden brenda gardhit kanë siguri dhe jetojnë të lirë. Edhe treni duket i kufizuar mbi shina. A mund të imagjinoni po të dalë një tren nga shinat? Do të dalë jashtë rrugës dhe do të përplaset. Treni është i lirë vetëm mbi shina. Njeriu lëviz i lirë vetëm kur është në rrugën e kishës. Shërbëtor të Krishtit do të thotë të lirë me të vërtet. Jemi shërbëtor të Krishtit sepse i përkasim. Na ka bler me gjakun e tij të çmuar. Jemi shërbëtor të Krishtit sepse robëria e tij është liri. Jemi shërbëtor të Krishtit sepse ai i shpërblen shërbëtorët e tij me shpërblimin më të bukur. Duke u bërë shërbëtor të Perëndia, keni frytin tuaj për shenjtërim dhe për jetë të përjetshme. I shërbejmë mëkatit, paga është vdekja dhe shkatërimi. I shërbejmë Krishtit, shpërblimi është shenjtërimi dhe shpëtimi. Dy rrugë hapen përpara njeriut. Duhet që t'i kërkoj frymës së Perëndis ndihmë për të vlerësuar gjërat, të rivlerësoj ato dy rrugë, rrugën që të shpije në robërimin e vërtet, në skllavërinë e së keqes dhe rrugën tjetër, që të shpije në robërinë e Perëndis, por që nuk është skllavëri, por është liri. Njeriu që e njeh Zotin si Zotin dhe Perëndin e tij, që me liri pranon t'i nënshtrohet vullnetit të tij hyjnor, bëhet i lirë, personalitet i lirë. Vet apostull Pavli thekson: ju o vëllezër, u thirrët në liri, dhe na nxit që të mbetemi të palëkundur në lirinë që na dhuroi Krishti. Të mos e vendosim veten tonë në asnjë zgjedhje robërimi. Dy fryte të lirisë shpirtërore na thekson sot apostulli i madh. Fryti i parë është shenjtërimi. Njeriu i Perëndis lufton që të arrijë shenjtërimin. Ti drejtohemi për sosmërisë. Kjo nuk do të thotë se dikush nga një moment në tjetrin do të çlirohet nga të këqijat e pasionit dhe do të fitojë virtytet dhe mirësitë. Për shërbëtorin e Perëndis, çdo ditë që paraqitet të bëjë detyrën e tij, të zbatojë në shtëpi, në punën e tij dhe kudo vullnetin e Perëndis, është një hap drejt shenjtërimit. Çdo herë që me luftë dhe përpjekje kërkon të jetë tolerant ndaj armikut të tij, i drejtë në marrëdhëniet e tij, njeri i dashurisë dhe i sakrificës ndaj të vuajturit, drejtohet për në përsosmëri. Në rrugëtimin e tij shpirtëror do të ketë lëkundje, ndoshta dhe përkulje, por nuk do ta braktisë përpjekjen e tij nëse është me të vërtet shërbëtor i Perëndis. Fryti i dytë, fryti i asaj robërie me dashje, është gëzimi i përjetësisë. Fundi i asaj rruge është jeta e përjetshme, një shpërblim i veçantë me një vlerë të pallogaritshme, një shpërblim që shërbëtori i mëkatit e ka fshirë sepse nuk beson në përjetësi. Vdekja pra është fundi i jetës që harxhohet në kënaqësi, në vetdashje i jetës që kërkon të pushtojë të botë, për mëkatin sakrifikon të mira të çmueshme dhe të përjetshme.
Fantazon se në nështrimi në paudhësitë e shumëllojshme do t'i jap vazhdimisht kënaqësi dhe dëfrime. Por, të gjitha këto shumë shpejt mbarojnë dhe kur kjo jetë e kot arrin në fundin e saj, të gjitha gjoja sukseset e tyre shfaqen si re të dendura tymi që e mbysin zemrën dhe e drejtojnë tek vdekja e përjetshme. Por, sa më të ndryshme janë gjërat për shërbëtorin e Perëndis. Këtu vdekja e përjetshme zëvendësohet me gëzimin dhe jetën e pafund. Dëshpërimi dhe agonia ja lëshon vendin pritjes së përjetësisë, që është gëzim dhe lumturi e pafund. Frytet që u dhuron Perëndia atyre që vullnetarisht duan të jenë pasonjësit e tij besnik, janë dhe për këtë jetë dhe për të ardhmen. Vëllezrit e mi të dashur në Krishtin, nëse do të bëhemi me dashje shërbëtor të Perëndis, do të zgjidhen të gjitha problemet tona. Do të jetojmë lirinë e lavdisë së bijve të Perëndis. Do të gjendemi patjetër diku në ajrin e pastër të lirisë, në mbretërinë e qiejve. U bëft, me urime të përzemërta dhe bekime të shumta, Mitropoliti i Beratit, Vlorës dhe Kaninës, Im Zot Ignati.